Uj nga Shqipëria apo nga Sagjadha. Ky ishte titulli I faqes së parë të gazetës lokale Korfu Press para disa ditësh, e cila I rikthehet përsëri problemit aq I etik për Korfuzin, por edhe për Lethkavën, mungesës së ujit të pishëm. Autoritetet në dy ish rithejonit verjor janë tepër të shqetësuara për verën e këtij viti, pasi nuk dinë si ta përballojnë problemin më të madh që kërcënon mirëqenien e banorëve dhe rrjedhën e turizmit. Furnizimin me ujë si një problem që ka vite dhe nuk po zgjidhet. Në Korfuz, me iniciativën e guvernatorit të qarkut Janis Trepeklis, në bashkëpunim me kryetarët e bashkive si dhe me ndërhyrjen në pushtetin qendror, kërkohen rrugëzgjidhje me një tubacion nga Greqia kontinentale. Ndërsa në Lefkada, tubacioni ekzistues që furnizon ishullin, më shumë pikon se sa sjell ujë. Si pas gazetës, organet lokale kanë dhjuar kontaktet me zyrtar të lartë të qeverisë, ku thuhet se kanë marrë dritën jeshile për të parë si zgjidhje premtuese. Marrjen e ujit përmes një tubacioni në New York drejt Korfuzit nga burimet në syrin e kaltër të Shqipërisë. Qeveria greke duket se konsideron këtë projekt si mundësi e bashkëpunimit ndërshtetëror, që nuk do të ndikohet nga tensionet ndoshta të përkohshme që krijohen mes dy vendeve, shkruan gazeta. Madje përmendet edhe fakti se zona e jugut të Italisë pritet të furnizohet nga burimet ujore të Gjirokastrës, me një projekt që diskutohet kohët e fundit në programet transevropiane. Të financuar nga qeveria italiane për ndërtimin e një tubacioni në New York 85 km të gjatë, me një kosto prej rreth 1 miliard euro. Gjithsesi, organet lokale të prefekturës së Jonit vlerësojnë se përveç projektit të ujit nga syri I kaltër shohin më të realizueshme shfrytëzimin e burimeve ujore në Thesproti, dhe veçanërisht në burimet që ndodhen përballë Korfuzit, pranë kufirit greko-shqiptar. Edhe ky vit regjistron rritje të madhe të numrit të turistëve që ka sjell rritjen e konsumit, ndaj dhe u bëhet thirrje banorëve për përdorim të matur të ujit sidomos në orët e mesditës, veçanërisht në periudhën kritike të muajve korrik shtator.